Grevat janë të shpeshta në shërbimet e transportit në qytetet të shumta europiane. Lufta për kushte më të mira pune si dhe paga më të larta janë kauzat për të cilat sindikata të punonjësve të trenave, metrove dhe aeroporteve europiane bashkojnë në grevat të cilat, edhe pse të paralajmëruara, ndikojnë itinerarin e pushuesve dhe udhëtarve të kontinentit të vjetër. Përgjatë muajit korrik, aeroportet të ndryshme në Itali, Irlandë, Hollandë dhe Britani e Madhe kanë paralajmëruar greva të shumta. Në Itali në datë 5 korrik, 7 aeroportet kryesore të vendit, si Bologna, Milano, Roma dhe Venecia, parashikojnë greva të cilat do të implikojnë ndryshime në biletat dhe oraret e fluturimeve. Në Britani, 300 punëtorë dhe pjesë të stafit të aeroportit të Gatwick, i cili mirëpret linjat të shumta tranziti interkontinentale në Londër, do të jenë në grevë nga data 12 deri në 14 korrik, si dhe 18 dhe 21 korrik. Nga dalësim të çekinit si dhe shkurtime të stafit të disponueshëm për asistencë në fluturim për personat me aftësi të kufizuara, janë të parashikuara. Më vonë në shtator, operatorët e metrove dhe autobusave publik në Hollandë lajmëruan për greva në qytetet e Amsterdamit, Hagë dhe Rotterdam. Ndërkohë, qeveria franceze nëpërmjet një vendimi në prill të këtij viti ka ndaluar grevën në shërbimet e transportit për të shmangur pengesa gjatë zhvillimit të lorave olimpike, të cilat do të jenë në Paris. Greva dhe protestat e transporti publik nuk janë të jashtëzakonshme në Europë, në një kohë kur këto koincidojnë dhe me pushimet e verës, është gjithnjë e sugjeruar të kontrollohet bileta e fluturimit.